Princ Leka është sulmuar pas ditën e 5 marsit nga ish bashkeshortja Elia Zaharia dhe babai i saj Gjergj Zaharia. Mësohet se Leka ka shkuar për të takuar vajzën e tij, e cila jeton në oborrin Mbretëror me mamanë e saj, por aty është përballur fillimisht me ofendimet e ish vjehrrit dhe më pas me dhunë fizike ndaj tij. Në kërcënimin verbal dhe fizik, Princ Leka është detyruar të largohet nga oborrin Mbretëror për të shmangur këtë moment të pakëndshëm që po ndodhte në sy të vajzës së tij 3-vjeçare. Menjëherë pas kësaj përplasje fizike, Leka ka shkuar në komisariat ku ka bërë denoncimin dhe ka kërkuar urdhër mbrojtje. Gjithashtu princi është paraqitur edhe në ambientin e spitalit Nën Tereza për të marrë ndihmën mjekësore, shoqëruar edhe me kartën përkatëse. Pritet seanca gjyqësore për të marrë një vendim në lidhje me këtë çështje. Princ Leka dhe partneria e tij, aktoria Elia Zaharia, i dhan fund martesës së tyre 7-vjeçare dhe rreth një dekade historie dashurie fundin e vitit kaluar, ndërsa zyrtarisht princi e konfirmoi divorcin më 15 janar. Pas ndarjes nga aktoria, Princ Leka ka nisur një histori dashurie me Blerta Celibashin, fotografe pranë oborrit Mbretëror.